Mbrëmja artistike e këngëtarit shkodran Hajro Pepaj në skenën e Teatrit Migjeni u shndërrua në një festë emocionesh në koncertin e tij të tretë recital Një jetë me këngë. Përveç interpretimit të repertorit të tij të pasur, në këtë mbrëmje morën pjesë edhe artistë të njohur të këngës dhe humorit, duke i dhënë aktivitetit një dimension të plotë artistik. Në shenjë vlerësimi për kontributin e tij në art, Këngëtari u nderua me titullin Mirënjohje nga Këshilli i Qarkut, një moment që u prit me duartrokitje nga publiku i pranishëm. Një nga momentet më prekëse të koncertit ishte kur Pepaj interpretoi këngën kushtuar nipave dhe mbesës së tij. Në mes të performancës, ata u ngjitën në skenë dhe e përqafuan, duke e kthyer atë çast në kulmin emocional të mbrëmjes. Brezi im ka pas një shans, një, një shans shumë të, të artë, se kena mësu prej kolosëve këngëtarë të mrekullueshëm që ka, që ka kënë brezi paraardhës i joni, siç kanë kënë Bik Ndoja, Shyqyri Alushi, Xhevdet Hafizi, Ibrahim Tukiqi, e shumë, e shumë, e shumë. Mandej vim te brezi jem me, me, me këngëtarë të mrekullueshëm që kanë interpretu, si Bujar Qamili, Violeta Zefi, Mukades Çanga, Enriketa Kuçani, edhe jena pjek me, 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 këtë, me këtë muzikë, me muzikën qytetare, me këngën qytetare shkodrane. Për këtë mbrëmje artistike folën gjithashtu edhe Ruzhdi Çekaj, anëtari i grupit Karajfila QK Shkodra, si dhe Ilir Zoga, udhëheqës artistik, të cilët vlerësuan kontributin dhe rrugëtimin e gjatë të artistit në skenën muzikore shkodrane. Po ku mundet me pas gëzim, një shohret që i thonë në shkodran, pa këtë kangë popullore, që mundet mu kriju atmosfera pa këtë kangë popullore. Janë artistat si Hajro, ja, që sante na, na dhurej një këtë gëzim i këtë shohret që do të mahet në mend. Kjo është Hajro Pepa. Sante u kurorëzu shumë, shumë bukur edhe me shumë sukses një mund i disa ditëve me radhë, punet edhe ndoshta edhe, edhe muj ma përpara qysh nga fillimi i saj, nga ideimi e nga gjitha, e, nuk kam ça të them krahas që i uroj Hajros me gjithë shpirt urime për koncertin edhe suksesin në jetën e tij artistike dhe në vazhdimësi. Në përmbyllje, koncerti Një jetë me këngë konfirmoi edhe një herë se skena shkodrane vijon të mbetet një hapësirë ku arti dhe emocionet ndërthuren natyrshëm, duke ruajtur traditën artistike të qytetit.